A e dinit se ekziston një eliksir natyral që bën dy punë të mrekullueshme njëkohësisht, rigjallëron lëkurën tuaj duke luftuar plakjen dhe vepron si mburojë e hekurt kundër infeksioneve më të bezdisshme intime. Nuk është një ilaç i shtrenjtë farmacie, por një frut i vogël që shkenca sapo e ka kurorëzuar si aleatin më të fortë të trupit femëror. Nëse doni të dini se si ta mbroni trupin tuaj nga radikalet e lira dhe infeksionet, ju lutem të ndiqni deri në fund videon. Trupi femëror, kompleks dhe delikat, trupi i gruas është një mekanizëm i mrekullueshëm, por tejet i ndjeshëm, ndaj kërkon kujdes specifik. Këtu hyn në lojë boronica. Ky frut nuk është thjesht i shijshëm, por është një central elektrik vlerash ushqyese. Lëngu i boronicës përmban një arsenal të vërtetë për shëndetin. Ai lufton plakjen e parakohshme. Antioksidantët e fuqishëm neutralizojnë radikalet e lira, duke i dhënë lëkurës shkëlqim dhe duke ruajtur rininë. Mbrojtje serioze. Efekti i tij antikancerogjen është vërtetuar si një mbrojtës i rëndësishëm, veçanërisht kundër kancerit të gjirit. Zgjidhja e parë për infeksionet e traktit urinar. Për shekuj me radhë, gjyshet tona e dinin, boronica e shëron. Por sot, mjekësia moderne e ka vërtetuar këtë. Një studim prestigjioz nga shkolla mjekësore e Harvardit zbuloi fakte befasuese. Grave të moshuara iu dha të pinin 1 deri në 2 gota lëng boronica çdo ditë për 6 muaj. Por, cili është rezultati? Numri i baktereve në fshikëz u zvogëlua ndjeshëm. Rreziku për të zhvilluar infeksione ra me 60%. Gratë që tashmë kishin një infeksion dhe konsumuan lëngun kishin 75% më shumë gjasa të kalonin atë më shpejt sesa ato që nuk e pinin. Si funksionon? Sekreti qëndron te fruktoza dhe një komponent tjetër unik i boronicës. Këto dy elementë krijojnë një shtresë rrëshqitëse që parandalon bakteret të ngjiten në muret e fshikëzës dhe uretrës, duke i eliminuar ato natyrshëm. Për të marrë maksimumin nga ky frut i mrekullueshëm, ndiqeni këtë regjim të thjeshtë. Për trajtim, nëse aktualisht jeni duke vuajtur nga një infeksion urinar dhe po merrni antibiotik, shtoni 2 gota lëng boronicash në ditë. Kjo do të përshpejtojë shërimin. Për parandalim, nëse jeni të prirur ndaj këtyre infeksioneve ose thjesht doni të ruani rininë e lëkurës, pini një gotë lëng boronicash çdo ditë si masë mbrojtëse. Shëndeti juaj është investimi më i mirë. Filloni sot me një gotë shëndet. Ju ftojmë që të klikoni like dhe subscribe për të mos humbur asnjë nga videot tona të fundit. Faleminderit!